që ditën e djeshme në mëngjes i kërkuan policisë informacion zyrtar çfarë ka ndodhur me këta persona. Arrogancë e drejtorisë përgjithshme, arrogancë e ministrisë brendshme, që SOUT-ja nuk kthente përgjigje dhe sot pasi u publikuan emisionin Unico, kanë sjellni këtë komunikat ku vetëm japin disa data, por nuk japin as për familjarët dhe as për opinionin publik. Eni e ka bërë kronik sot, gjithë e kemi bërë, se cili është shkaku përse Jani Rustemi 27 vjeç është në gjendje kome, çfarë i është injektuar këtij 27 vjeçari në brenda dhomave të shoqërimit? Është normale të gabosh. Po të kishte kjo ngjarje në Amerikë, brenda 24 orëve do ishin publikuar kamerat e dhomave të shoqërimit dhe do kishte transparencë. Atëherë pse ka frikë policia nga transparenca? Pse ka frikë policia nga e vërteta? Përse nuk e pranon, si që ndodhë në çdo vend të botës që të bëhen gabime, thot, u gabua me mjekimin nga mjekët, apo u gabua nga policia, dhe ti mbash familjarët në këtë lloj gjendje ankthi dhe mungese informacioni, gjallë drejt për drejt mungese besimi, jo vetëm tek ta, po tek i gjithë opinioni publik. Ne i diskutojmë këto tema që të ndërgjesohet institucionet, por me sa duket kemi ardhur në pikën kritike, në pikën kritike të një arrogance që kishte policia e shtetit në vitin 2012 dhe në vitin 2013, ku përdorte të njëjtat mekanizma mos komunikimi me qytetarët dhe mungese transparence, siç po ndodh aktualisht.